Të gjithë ata kandidatë për student që kanë aplikuar në raundin e parë apo të dytë të regjistrimeve dhe ende nuk janë regjistruar, kanë edhe një tjetër mundësi. Ndonse viti i ri akademik ka nisur, Ministria e Arsimit ndryshoi udhëzimin përmes të cilit i kërkon institucioneve të arsimit të lartë të rihapin regjistrimet për të plotësuar kuotat e mbetura bosh. Kandidatët për student kanë 10 ditë kohë për të regjistruar. Do doja të thosha që të gjitha ta maturantë të cilët kanë ende dëshirë që të vazhdojnë studimet pranë Universitetit Fanoli, pranë Universitetit Tomra, ka ende kuota të lira me përjashtim të degës infermerie përgjithshme, e cila nuk ka më asnjë kuotë të lirë. Kuota ka të gjitha degët dhe fakultetet e universitetit, qoftë në Fakultetin Edukimit dhe Filologjisë, ne vazhdojmë të kemi ende 23 kuota të lira në degën gjuhëletërsi, por më tepër kemi në Fakultetin e Bujqësisë. Vazhdojmë të kemi kuota të lira në agroushqim, në agrobiznes, në inxhinieri agronomike, në mjekësi të bimëve dhe hortikultur. Gjithashtu për gjithë ata që dëshirojnë të vazhdojnë për gjuhë angleze, mund të them se kemi ende 3 kuota të lira në këtë degë, kemi një kuotë të lirë në parashkollor dhe kështu me radhë. Ky raundi i tretë i regjistrimeve në universitet do të zgjas deri në datën 26 tetor.